open up the window. I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow, and the late summer sky is like a giant ember. Everything is turning into gold when the autumn leaves are playing chase. It puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low, dancing through the last days of September. Since I was a little child, every year for as long as I remember, all the leaves were running wild, going all the way until November. Turn the world around us into gold when the autumn leaves are playing chase. It puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low, dancing through the last days of September. Me kujdes. Do bjesh si tjera ta dish. Kush baby? Kush baby? Baby? No. Po të vrau nena. Ta këputi dorën. Ti e ke këputur atë gjithën tokë? E pas ke këputur një, a? E ke këputur një. E ke prishur lullën? No, gabim. Shumë gabim. Jo. Kemi gjanë lullën, nuk e këpusim. No, Logan. No. Logan. Ta këputi dorën kur të vi nena. Kush ka bërë gabim këtu? Kush e ka këputur këta? Ti e ke bërë këta? Ti e ke këputur këta? Ose më qesh mo? O mërzite? Okej. Kush ka bërë gabim? Je freskët aty? No. Nuk po bëj shaka, po them jo. Logan, stop. Jo. Ore çun. Jo aty. Shumë gabim. No. Gabim.
Mamesh. Rostica. Aty jo. Po kjo këtë më qërë. O Logan, qa këtë koka? Kështë erdi? Kështë erdi? Kështë dadi? Kështë dadi? Jo baby, dadi. Baby shej. Përshëndetje nga një video e re. Shpresoj shumë që të më dëgjoni si fillim, sepse dëgjohet muzika e më sigur për këtë, por uroj të dëgjoni dhe zërin tim. Ne kemi dalë, jemi në Tiranë, erdhëm dje në drek, jo në darkë, do thënë erdhëm dje në darkë. Erdhëm dje në drek, super të lodhur nga gjitha ajo rrugë, ja futëm një gjumi, hëngrëm bukë, dolëm në darkë me prindërit e mi pim një kafe, edhe sot jemi çiksi më të çlodhur. Kemi dalë për momentin, jemi te Kalaja, po pim një kafe, edhe më kishte munguar jashtëzakonisht shumë kjo atmosfera e Tiranës, plot me njerëz, duket shumë bukur, pavarësisht se është vap shumë e madhe. Është kjo pjesa e Kalas, kjo rrugica këtu që është e mbuluar me pemë edhe fry një çik. I dëgjon gjinkallat? Po ka të shkopin. Kur vajtëm në Andros tek kishulli që jetonte vllai Albanit, Albani vriste gjinkalla atje. Kishte një shkop dhe i ra njerëz mu në kop. Kushoja se na kishte lodhur. Edhe më kujtua tani nga zhurma. Siç po thoja, kemi dalë, sapo dolëm, është çik vonë, është ora një 1-2. Ne tani po e pim kafen tonë të parë. Unë mirë se kam problem, jam mësuar pa Albani që do kishte kafen e 3 tani, nuk e di si po ja bën. Po sheqer ti mora gjithë? I hoda, 2 copë. Po shkuvajtë. Këtu t'i japin sheqeret me numër, 3 sheqer na kishin sjell. Edhe ne e pim të ëmbël dhe na udhëtesh t'i kërkonim një sheqer. Kemi marrë edhe ujë tim të preferuar, te Belena. Unë e adhuroj këtë. Me tap portokalli, me pjeshk, dhe mbaroj, nuk e di pse më pëlqen. Kam parë që ka te Azda, afërsisht si ky. Ky ka një çik më shumë gaz, edhe nuk e di pse më shijon ndryshe. Se kam parë te Azda, ujë me vitamina me pjeshk edhe atje, nuk e di, s'është i njëjti. Ky më pëlqen më shumë. E di që kur ka më shumë gaz nuk është aq i mirë, por mos më pëlqen më shumë. Është i imi prandaj. Edhe kështu janë njerëz, them vërtetën. Videon e fundit nuk e mbaj mend se çfarë klipesh kam xhiruar. Dje erdhëm, e kishim të gjithë ditën ose gjysmën e ditës rrugë. Dje ndenjem në Lefkat, tek prindërit e Albanit, që të merrnim çik veten sepse një ditë më përpara nga mëngjesit deri në orën 11 të natës neve ishim rrugë. Nga Mikonos vajtëm në Andros, nga Andros morëm makinën, vajtëm në Athinë, në Athina vajtëm në Lefkat, pa ndalesë, domethënë kemi 2-3 ditë që bëjmë vetëm rrugë dhe jemi shumë të lodhur, edhe tani po shikojmë pak qetësi. Çuni po fle, është këtu. Po grindej në shtëpi edhe dolëm, se po ta vija në krevat në gjumë në shtëpi, e kur ta merja pastaj do zgjohesh, kështu që dolëm mirë e mirë. Edhe po thoja, nuk e di se çfarë është klipi i fundit që kam xhiruar. Kam bërë disa klipe që nuk e dija, do dalin një video e plota, ku do t'i bashkojmë në to klipe. Kisha 2 kartë memoria me vete, njëra është mbushur full, me 128 giga të dyja, njëra është mbushur full, nuk mban më, laptopin e kam plot edhe po pres të mbusha edhe këtë kartë memoria në tjetër, e pastaj do më ngeli të xhiroj me telefon, por nuk e besoj që do mbushet kjo, se nuk kam çfarë të xhiroj më shumë, edhe pak ditë do ikim.
Nëse jeni kurioz për çmimet në Tiranë, tek ky lokali që jemi ulur ne tek Millennium, tek Kinemaja, tek Alaja, janë 2 kafe, 2 macchiato dhe 2 shishe ujë, kanë kushtuar 6600 lekë në total. Është rritur ujë, është bërë 2000 lekë. S'ka qenë kaq kur kemi ardhur herën e fundit. Puçe Loganin, puçe bebin, puçe bebin. Ah, baloti thoj. Rainer, puçe pak baby. Puçe. Haydi. Haydi. I never got it, why'd you have to go? I guess this world's too slow for you. I think there's beauty in the gray, the cold, but you just want the gold. And there's no way I can beat it, 'cause I got no chance when it comes to her. She got the glitter and the fame, and I just wasn't enough for you. Ne pim kafen edhe pastaj çuam bebushat tek lodra, tek ato klipet që ju i pat. Albani vajti bëri shopping për veten e vet, bleu një set që do ta veshin nesër, shumë të bukur, që ishte fiks për Mykonos, po ja që tani na doli, tani e blem. Unë nuk e di fare se si dukem aty, se më zora shikoj vetëm time dhe ka shumë diell. Edhe blem ja 2 gjëra të tjera, blem një lavaza për të provuar një ekspres që ja kam sjell mamit. Edhe bleva patitina lej se janë fiksimi im. Blem edhe pampers për çunin, që nuk e di sa lek bënin, po sigurisht që kanë të qenë të shtrenjta, sepse këtu janë zakonisht të shtrenjta pampersat. Ka bler këto, Conad Baby,
që janë 28 copë edhe nuk e di sa lek I ka bler. 11.800 e 900. Ndërkohë neve këto 28 copë do t'i kishim bler 2 pound në Angli. Po më shpirt, po, shumë të shtrenjta, pampersat e bebave këtu që duhet ishin sa më lirë t'ishte e mundur, janë gjëra më shtrenjta. Dhe kjo na ka bërë përshtypje që vjet kur kemi ardhur. Edhe se I mbaruan, po thoj se I mbaruan ato që ka bler. Morëm këtë, çokoladi, lavaza, këtë krema, se kam provuar ndonjëherë unë. Pastaj është e mirë. Edhe ky është seti I Albanit. Me këto pantallonat e shkurtra, si ky stili që ka veshur, që po vesh kot e fundit, por është në ngjyrë të bardhë. Edhe bluza, këmisha shumë e bukur. Edhe unë mora 2 patetina, një lejs, do të thënë 2 lejs kështu. Fiksimin e jetës time. Se për këtë gjëra më merr malli në Angli. Lejs në kam me gjëra kështu, domethënë. Unë me vitamina. Dhe tani do ikim në shtëpi, do ham bukë edhe do lëm çunin me prindërit e mi dhe me vrap do vëm te dentisti. Ai dentisti super I mirë që kemi patur neve, unë e kam pasur gjatë gjithë jetës time atë dentist, po dhe Albani sa vinte, ka ikur, I doli llotaria amerikane ose kanadeze, nuk e di saktësisht ku ka ikur. Edhe na ka bërë hatan. Ai lumsi ai për veten e vet që iku, po ne nuk na pëlqen pse na iku. Edhe na ka sugjeruar një dentist tjetër, që është shumë I mirë na ka thënë, do vëm sot për herë të parë. Kam shumë nevojë për një pastrim gurzash dhe nuk e di se çfarë mund të kem nevojë tjetër, ta pyes. Por nuk është se kam dhe shumë kohë për të vajtur te dentisti. Se pas nesër do ikim. Edhe kështu, do ham bukë, do shkojmë atje e pastaj mas dite nuk e di se çfarë do bëj. Mbase do t'ju marr edhe ju me vete. Ne vajtëm tek dentisti, mbaruam punë, vajtëm në shtëpi, lozëm pak me Loganin, pim nga një kafe edhe po dalim. Ja lam mamit edhe babit çunin me karrocë morën dhe dolën xhiro për qefin e tyre. Është sigurt që Logan tani do flej se donte gjumë dhe nuk ishte fjetur. Kishte ndëgjuar shumë mirë me ata, edhe ne për herë të parë do bëjmë një takim në çift të dy. Me dadin këtu që veshin rrobat e reja. Edhe do shkojmë për të pirë ndonjë gjë, është ora gati 9, 8:30. Do pim ndonjë gotë edhe do vëmë në shtëpi. Nuk do dehemi, se ne nuk pim alkool, po për të dalë kështu një dalë nate, se s'kemi dalë që kur kam lindur. Nuk e mbaj mend herën e fundit që kemi dalë të dy bashkë. Hera e parë që dolëm të dy bashkë ishte dje. Ishte një dalë kështu e shpejt për të vajtur për të lënë takim te dentisti, për të vajtur për të qethur Albanin, një dy gjëra kështu, vajtëm I blem çunit një shampo, gjëra shumë të shpejta të vogla. E pastaj e lam prap sot që vajtëm te dentisti, po kjo do jetë një dalë tamam. Tha Albani, t'ja lëm prindërve, tha me qenë se ai rri dhe ata I vin pas qefit dhe të dalin të pim një gotë si njerëz, se na ka marr malli. Jo me Loganin au iu, me karrocë, hip zbritën për trotuare, nuk dilash ashtu, kështu që përfitojmë nga rasti. Edhe u veshëm, jemi gati për të dalë. Domethënë kemi dalë, po thuaj se arritëm. Me qenë se po kalonim këtu, bëm një ndalesë te piramida, edhe po shikoj që e kam bërë shumë bukur. Se di po do ngjitemi dot, se unë jam kështu, por shikojmë mirë në poshtë. Se na ka kombinuar burri veshjen me piramidën, kështu që na u desh të ktheheshim. Nuk jemi ne për jetë nate, jo. Dolëm, kemi një orë, maksimum 1 orë gjysmë, jo më shumë. Pim nga një pije edhe po dremisnim atje, që u tha Albani ikim se si jemi ne për këtë punë. Deri që më vran takat më bën copa, po mua bet tjetër. Dhe qa bëra sot? Dolem paradite, kur pim paradite ndre, kur pim kafe, parkua makinën poshtë e Skënderbeu. Unë kisha lënë derën hapur. Po jo hapur kështu që ta shtysh edhe mos ta mbyllësh mirë, po hapur fare, siç hapet kur del një njeri. Si zoni derën hapur. Mirë unë që kisha lënë derën hapur. Ti nuk e kyçe makinën kur ike? Qa kyçe ti? U kyç. Qa u kyç ajo? U kyç me derë hapur. Si mund kyçet në Se ishte kendi, nuk dukesh ishte dera hapur apo jo. Nana ime ishte tamam, ishte
Mbyllur. Dera hapur, do t'u lë foton këtu. Hapur, fare hapur. Jo një qik. Kishim tabletin e çunit aty, se kështë marrë njëri. Dokumentat e makinës tu ishin gjitha si kështë prekur njëri. Ose kanë kujtuar se ishin brenda se është me xhamatzi, ose ka kamera, ose se ka vënë re njëri, nuk e di. Shansi janë. Një kjo, lash derën e makinës hapur, dolëm si zotrinja 3-4 orë, dhe kur u kthyer, tha Albani, ua, më duket se është dera hapur. Kur më ra mendja mua, unë ishte dera e pasme, unë së prita nga këtu, edhe nga që ishte shumë vapi, hapa çunit derën, që ta irosi pak makina, sa të bënim gati karrocën. Si duket pastaj se qa do kem bërë te karroca, unë kemi shtyr djalin e nuk e di se qa, edhe ngeli dera. Mirë kjo, erdhem në shtëpi, okej, mbaroi ky muhabet. O tutosh, kjo muzika që po vazhdon, imagjino ti të copyright. Unë ta bëj me tita aty, kështu do dal duke falur kështu. Dhe mirë kjo, tani që dolëm në dark. Mami me babin dolën, morën çunin, dolën me karrocë xhiro, e neve ikëm. Kyca derën e shtëpisë, motra ishte në dhomë. E po unë një gjë do e kyçja sot, makinën jo, kyça motrën në shtëpi. Mua tha se më keni kyçur brenda. O perëndije madhe. Tani po ikim, çuni po fle, e shfutur në gjumin e natës, edhe nuk e di fare, besoj do ta kem vënë te dhoma sipër ata, po duhet ta kalojmë poshtë, duhet ta ndorrojmë. Të ndjej çika i tani, po uroj që të ndjej kështu e të jetë akoma për gjumshe të vazhdoj atë gjumin e natës. Se nëse ai ndjen tamam edhe nuk do më të flej, ora tani është 23:23 edhe në orën 1 do flej. Kështu që shpresoj.